mundësinë që të flasni këtë ditë veçantë. Në këtë ditë në fakt ku secili prej jush sigurisht që mbart ato kujtimet përveç kolektive edhe individuale, cilat janë kujtimet tuaja për ta nisur që këtu dhe për të mbritur më pas tek politika aktuale? Është një ditë që patjetër nuk i ndahesh dot kujtimeve. Unë po të them një gjë shumë sinqert. Gjatë jetës kam patur momente të këqija, të mira, sukses, jo sukses, por emocionin. Apo të ndryshim thelbësor brenda individit, brenda krashnikut, si, po ta shoh veten si njëri të tret, jashtë vetes. Që dha ai moment, unë them që nuk ka ndodhur asnjë ngjarje e cila mund të ta transformoj jetën në atë formë. Unë besoj si unë, po të them dhe tjerët. Ne nuk është se... Madje unë për vite, vite me radhë kam edhe evituar të flasë pra të ngjarim, duke si kur i... Nuk doja të vjeshim. Vjen një foto, se më ju ndërpres për të përcjell dhe foto, që ju me keni postuar sot në rrjetet sociale. Kjo është një foto im, janë natë ditë, me thënë të drejten e kam gjetur vite e vite më vonë, fotografi që i ka kryer ma soli dhe jam shumë mirënjohës, është pikërisht ai emocioni asaj dite. Dhe thash, unë për vite nuk kam dashur të flasë, sepse mendoja që është e tepër që ne të bëjmë, fillojmë të kujtojmë, mos i jetojmë ato veteranët e vjetër, domethënë. Por mendoj, Armela, që, dhe besoj si unë e kanë bërë edhe shumë të tjerë, por mendoj që mbasi ju ka qenë një lloj gabimi. Çfarë ndodhi mbas atyre ditëve? Ëndra jone gjithve që ishim aty në atë shesh ishte të ndryshohet, të bjerë sistem, po se cilë mënyrë, më mend që ajo çfarë individualisht donim gjithë më shumë ishin të jetur për shkollë. Unë më mend që gjëja që ndroja, doja me pasion më shumë ishte të bëja studime jashtë. I arrita të shkoj mas një vit mas këtyre ngjarjeve në Itali, të luftoj, të bëj shkollën time atje dhe u riktheva nga 90 fundi 95-s 96-ta që më rimora kontakt përsëri me politikë. Po besoj dhe shumica e bashkëmoshatarëve të mi në atë kohë nuk është se kishim ambicie natyrës politike, të angazhohemi deputeta, administrata, drejtora, absolutisht. Etje personale. Jo, nuk ishte absolutisht një etje personale, nuk kishim asnjë plan për të marrë shumica jon të paktën me politikë aktive. Dhe si thua, e konsideruam që bëm diçka, pa tjetër nuk ishte një gjë e letë. Çfarë unë mendoj, kujtoj dhe më the për kujtimin më të fort, dhe vendimin më të fort në basë me vetën që ka marrë në atë moment, e ka qënë një bised me babajnë, ti majës jeton më. Edhe, kur dilëm në atë protesta, a i vjen një diti shqetsuar në shtëpi dhe thot që ko, më kanë thënë, po sjelin trupat dhe duan t'ju vrasin, mundet vriteni. Shqy që të lutem kujdes, dhe unë isha fëmi 20 vjetë, shqy dhe thë shiko, në rrasë është kjo dita, letë më mirë të vdesim sot, ashtë sa të vazhdojmë këshu me këtë vuajtë dhe me këtë. Do të thua është shpreja 20 vjeçari rebel, por ishte një vendim që 20 vjeçari rrosh e ta merje me vetën. Pra, unë besoj si unë, po të gjitha ta që ishin në të teren e pas të më grevën e urisë, morëm një vendim me vetën që do të shkojmë kësaj deri në fund, nuk ishte kthim, edhe sikur kjo të kushtoj kokën. Që ju shpëtuam, se mbas edhe nuk dinim se çfarë kishim përballë.